أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد القهار وأصلي وأسلم على نبينا المختار وأصلي وأسلم على آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا أما بعد اللهم madh krijuesin e gjithësisë e falenderojmë, ndihmën e Allahut madh e kërkojmë, mëshirën e mëshirëplotit e shpresojmë, dritën e Kur'anit dhe porosive të pejgamberit alayhis salam e kërkojmë, që të lashet edhe therat e kësaj dunjaje let t'i kalojmë dhe emanetin e fundit faqebardh Allahut ja dorëzojmë. Atë që Allahu e udhëzon dhe e drejton me mëshirën e tij nuk ka kush që devijon dhe atë që e lën të devijuar dhe në errësirat e kësaj dunjaje nuk ka kush që udhëzon pos dëshira dhe mëshira Allahut subhanahu wa taala. Lusë Allahun azza wa jall që Allahu na i bën të mundur dhe të na lehtëson që të furnizohemi me dije të dobishme, që me këtë dije t'i bëjmë dobi vetes, pastaj edhe tjerëve dhe ta kalojmë këtë procesin e jetës ashtu si don Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër të nderuar, pasi që është edhe koha e ftoftë, unë sonte nuk e kam ndërmend shumë me zgjat, por do të jem pak më i shkurt, e nëse e zgjati, atëherë më kujtoni. Vazhdojmë me atë që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me procesin e kësaj jete, që ta shohim veten ku jemi dhe ta shohim afërsinë e fundit të dunjas, skadimin e afatit të kësaj dunjaje. Ne kemi përmend një hadith në fillim ku ka thënë pejgamberi alayhis salam, bu'ithtu was-sa'a kahatayn. Jam dërgu unë dhe dita e kiametit sikur se këta dy gishta. Ka bën me isharet, domethënë gishtin tregues edhe gishtin e mesëm. Në realitet, nëse ndalemi pak dhe i kujtojmë shenjat që i ka përmend pejgamberi alayhis salam dhe vetëm se i kemi përmend, domethënë derset e kaluame, e shohim se kret ato shenja kanë ndodhur, edhe shenjat që do t'i përmendemi tash edhe në të ardhmen, do ta shohim se jemi në proces, domethënë dhe jemi duke i përjetuar ato shenja, dhe shenjat që ende nuk kanë ndodhur, ndoshta mund të themi se janë brenda 10 gishtave. Prej alameteve dhe shenjave që ka përmendur pejgamberi alayhis salam, që të jemi në rrjedha me atë që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është se perceptimi i Islamit, koncepti i Islamit, kuptimi i Islamit ndikon në implementimin dhe praktikimin e Islamit. Atë sa na e kuptojmë Islamin në formë të plot, në mënyrë të plot, atë që edhe e implementojmë dhe e praktikojmë Islamin në kuptim të plot dhe në formë të plot. Prandaj ka thonë pejgamberi alayhis salam, prej shenjave të kiametit është që muslimanët do të vinë disa musliman pas smeje që do ta konceptojnë, do të kenë një koncept të gabuar të Islamit, saqë edhe në çështjen e selamit dhe në çështjen e përshëndetjes ata do të gabojnë dhe duke menduar se janë duke bërë mirë. Dhe thot pejgamberi alayhis salam, do të ketë prej muslimanëve që musliman do të përshëndeten vetëm me njerëzit që njihen mes vete, kurse musliman që nuk i njeh, ai nuk i përshëndet. Ju e dini se ka thonë pejgamberi alayhis salam, përshëndetja është shenjë e dashurisë. Është shenjë e dashurisë dhe është alamet dhe sebeb që të shtohet dashuria mes neve. Kjo është shumë interesant për me kuptu se është një ibadet universal dhe është çelësi kryesor për t'i çelë zemrat e njerëzve. Selami, përshëndetja, është fjala e parë apo fjala e parë e komunikimit me çdo njeri, edhe kur zgjohesh mëngjes, nuk mundesh me dikant me bisedun për procesin e jetës, ose për procesin e biznisit tan, ose për procesin e ndonjë punës që është jetësore e jotja, pa e përshëndet. Domethënë përshëndetja është çelësi i parë apo dera e parë e komunikimit. Prandaj edhe na ka treguar pejgamberi alayhis salam, duke thënë në hadithin thotë la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu. Nuk do të hini në xhennet derisa ju nuk besoni. Wala tu'minu hatta tahabu, dhe nuk do të besoni, nuk do ta keni imanin e plot përderisa ju
nuk duheni mes vete. Ela edullukum, a doni t'ju tregoj për një punë që ju nëse e bani do duheni mes vete? Thanë sahabët, bela ja Rasulullah, fa afshu salame bejnekum, përhap në selamin mesin e juve. Pa marë parasysh e njef apo nuk e njef, jepi selam. Se selami tregon se islami jot dhe muslimanllëki jot është në aspektin e dashurisë. Kur ti jep dikujt selam, me selamin tan ti i tregon atij personi se ti e don atë dhe atij nuk i përgatit asnjë kurth. Prandaj me islamin ton duhet ta përfaqësojmë dhe duhet t'japim këtë pasqyrë se islami është i ndërtuar mbi bazë të dashurisë. Sa që ka për njerëzve dalin prej xhamis edhe i mrolin vetlat thuti që ja ki vraket antarët e familjes. Prej ku ki dal prej xhamis. E ti çka përfaqëson, e ti çfarë pasqyrë jep Islamit? Ke dal prej shtëpisë Allahut subhanahu wa taala dhe nuk i përshëndet musliman, kjo tregon se ti ke një koncept shumë cungum të Islamit. Kurse pejgamberi alayhis salam na ka tregu dhe na ka thonë që njerëzve t'ju tregojmë se Islami jon është i ndërtuar mbi bazë të dashurisë. E dashurin me çka e tregojmë me përshëndetje. Se Zotën ka thonë pejgamberi alayhis salam, nëse dëshironi ju duheni mes vete, dhe kjo është ura më e mirë që mund krijohet mesin ton nëpërmjet selamit. Mos e kshir gabimin dhe gabimi të jetë sebeb që ti vllahun tan musliman mos me përshëndet. Prandaj Allahu në Kur'an, në ajetin e parë që e lexojmë në çdo recat dhe në çdo namaz, çka themi? Elhamdulillahi rabbil alamin. Nuk na ka thonë Allah me thonë iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, edhe pse kajmaki i surës Fatiha është iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, por në fillim ajetin e parë na ka obliguar Allah azza wa jall me thonë elhamdulillahi rabbil alamin. Çka do me thonë fjalë elhamdulillah? Edhe pse Zoti pikrisht e ka venduar në rend të parë dhe ajetin e parë elhamdulillahi rabbil alamin, Allahu ka dashur me na tregu se në rend të parë, para se ta adhurojmë Allahun azza wa jall, para se të respektojmë urdhat e Allahut azza wa jall, para se ta besojmë Allahun azza wa jall, para se ta falmi namazin, para se të bëjmë punët e Islamit, para se ta praktikojmë Islamin përgjithësi, na duhet me dashur Allahun azza wa jall. E prandaj Allahu në Kur'an ajetin e parë na ka thonë elhamdulillahi rabbil alamin. Falëndërimi kujt i takon? I takon atij që ka kriju gjithësinë. E ka kriju për kan? E ka kriju për ti. Domethënë në rend të parë te muslimani duhet që Islami i tij të ndërtohet mbi dashuri. Edhe na Islamin ton duhet t'u tregojmë të tjerëve mbi dashuri. E puna më e mirë për m'ju tregu njerëzve se Islami është i ndërtuar mbi dashuri e jo mbi vrasje dhe prerje dhe domethënë me dhon pasqyra të keqe, pasqyra të këqija, është çështja e selamit, është çështja e përshëndetjes. Gjë e cila domethënë shpeshherë e shohim mesin ton, saqë ndoshta e njohim njëri tjetrin edhe pritojmë mi thon assalamu alejk wa rahmatullah. Kurse kjo është qelsi i dashurisë, është një alamet që e ka përmendur pejgamberi alayhis salam dhe është një prej shenjave ditës kiametit, saqë thuhet për një sahabi të nderuar se e ka takuar një Abdullah ibn Mesudin dhe i ka thonë assalamu alejk, ka thonë paqja dhe shpëtimi i Allahut qoftë mbi ti. Thot e kam dëgjuar pejgamberin duke thonë inna min ashrati sa'a, prej alameteve të kiametit, an yamurra ar-rajulu fil masjid, që të kalon një njeri rreth xhamisë, la yusalli fihi rak'atayn, ka marrë një ditë, kjo është fjala e pejgamberit alayhis salam, që njerëzit do të kalojnë rreth xhamisë dhe do të afrohen, do ta shikojnë xhamin sikurse ndonjë muze. Edhe nuk do të hinë mu falën ta. Edhe çka është më e çuditshme, o alla yusallim ar-rajulu illa ala man ya'rif, dhe do të vjen një kohë që njerëzit nuk do të përshëndeten mes vete, por do të përshëndeten vetëm me ata që kanë interes për njëri tjetrit. E thot pejgamberi gjithashtu në hadithin që e transmeton Imam Buhari dhe Imam Muslimi, thot sa'ala an-nabiy, e ka pyet një njeri pejgamberin alayhis salam, ayul islami khair, cili islam është më i mirë? Mirë, sa islam ka? A ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, sa islam ka? E ka pyet pejgamberin alayhis salam, ayul islami khair, cili islam është më i mirë? Ka thonë pejgamberi alayhis salam, tut'imu at-ta'am wa taqra'u as-salam ala man 'arafta wa man lam ta'rif, që t'ju japish njerëzve ushqim, që të kujdesesh për të varfurit, që të kujdesesh për skamnorët, të kujdesesh për ata që nuk kanë dhe Allahu i ka sprovu me fukarallëk, dhe t'ju japish selam atyre që i njeh dhe atyre që nuk i njeh.
Ti rikthehemi pak kësaj pyetjes kur e ka pyet pejgamberi alayhis salam ejul islami khair, cili islam është më i mirë. Pse pejgamberi alayhis salam nuk e çortoi dhe mi thon për çfarë islami ti, për sa islama je duke pyeti, për sa islama je duke veti, por pejgamberi alayhis salam sikur se e pranoi pyetjen e tij dhe formën e pyetjes së tij, se e ka ditë pejgamberi alayhis salam se ka më ardhur një kohë kur njerëzit do të implementojnë dhe do të japin pasqyrat e islameve të ndryshme. Dikush thot kështu, e dikush thot ashtu, e dikush thot ndryshe, e dikush thot ashtu, saqë njeriu hutohet edhe bjen me një humner të madhe, saqë fillon me dyshu a thu cili islam është më i mirë. E thot pejgamberi alayhis salam, islami më i mirë është tut'imu ta'am, me i dhon ushqim tjerëve. Kjo është një pjesë e islamit, me i dhon një pasqyrë të mirë të islamit. Wa taqra'u salam, edhe me i përshëndet krejt musliman. Mirë, a bëhet fjalë vetëm për musliman apo bëhet fjalë edhe për jo musliman, pasi që jemi me një mes ku jetojmë edhe me njerëz që e besojnë Allahun, edhe me njerëz që nuk e besojnë Allahun subhanahu wa taala. Mirë, muslimani është i obligum me përshëndet muslimanin me selam, kurse jo muslimanin me përshëndet me mirdita ose me mirëmbrëma. Saqë ndoshta jetojmë me një lagje, edhe për çdo ditë takohemi me komshiun ose me fqiun, domethënë në rrugë, edhe asnjëri tjetrin nuk e përshëndet. Mirë, ti nëse je biznesmen ose je tregtar, ama për hir të Allahut azza wa jall, edhe kur vjen stojka edhe stojani prej Prilepit, ose prej Velezit, ose prej Ohrit, ose prej Strugës, kemi u qun kam ati personit, edhe kemi asgja dorën, edhe kemi thonë a don espresso, a don macchiato, apo don çaj rusi, apo don çaj me filter, edhe kemi ashlu venin, edhe kemi bo sajgi, edhe kemi bo hizmet. Për çka? Kemi bo hizmet dhe kemi përshëndet me përshëndetjen që ai e dëshiron. Pse? Për me i shit mall dunjas. Për me i shit çfarë? Për me i shit mall dunjas. E po mirë Allahu azza wa jall që të ka bëti distributor. A dini çka është me kon distributor sot? Dikush që është distributor i ndonjë firmës që është domethënë shumë e njohur, ai e ndin veten shumë mirë, edhe e ndin veten shumë komod, edhe domethënë është shumë krenar. E po mirë, a nuk e din ti o musliman, o robi Allahut azza wa jall, që Allahu të ka autorizu edhe të ka bë distributor të kujna? Të islamit, të fesë Allahut azza wa jall, një malli që Allahu të ka garantu dhe të ka thonë men yukridullaha qardan hasanan fayudaifahu lahu ad'afa. Allahu të ka sigurë dhe të ka thonë ti këtë mall që e ke marrë prej mua, e malli më i mirë është udhëzimi i Allahut azza wa jall, është islami që Allahu ta ka dhënë tije dhe të ka bëu distributor dhe të ka autorizu Allahu azza wa jall dhe të ka thonë që ti mallin tem që ta kam dhënë dorën tënde, që ti më ju bë sajgi njerëzve, me i bë sajgi ati që e njeh dhe ati që nuk e njeh, pasi jenë gjendje me i qunë kam stojkës edhe stojanit për mallin tanë me shit dhe vazhdimisht ke frikë se ke ardhur me një kohë krizës, pse nuk e bën dert, pse nuk e bën gale, pse ndoshta edhe nuk xen gjumi që kojshien tanë me ia dhon një përshëndetje nga ngrohtësia jote e zemrës. A e dini sipas statistikës sa njerëz e kanë pranuar islamin vetëm me assalamu alejk? A dini që fjale assalamu alejk i prish paragjykimet? Sa njerëz mes vete kanë paragjykime, sa njerëz mes vete kanë mendime të këqija, e nda nuk lipët prej neve investim, nuk lipët më ju dhon darka, nuk lipët do më thonë që unë me qu njerëz dhe me përmirësu situatën mes neve, por vetëm një fjalë goje që të ka garantu Allah azza wa jall, me i thonë assalamu alejk, me lidh atë mes teje dhe ati dhe lidhen me Allahun subhanahu wa taala. Pra nëse kemi këtë kurreshtje për mallin e Allahut azza wa jall, që Allahu na i ka dhënë dorën tonë, edhe na ka thonë mallin tem nëse e shet në formën më të mirë, fayudaifahu ad'afa. Allahu në Kur'an ka thonë unë kam e ta shpagu me atë që ti nuk mundesh me paramendu.
për mall dunjaje shkon deri në kin, për mall dunjaje shkon ndoshta deri edhe në sket dunjas, edhe e ki gale a ki me shit apo nuk ki me shit, edhe i qosh në kam stojkës edhe stojanit, pse këtë hizmet nuk ja bën dinit Allah Azza wa Jall vetëm me një fjalë goje, me përshëndet stojkën tanë që e ki në det shtëpisë, edhe mi aqun ndonjëherë edhe një copë baklav, edhe me përshëndet dobroveç edhe dobarden, me i thonë, ose muslimanit me i thonë Esselamu alejk, edhe nëse ke ndëgju ndonjë fjalë prej tina, ose ndoshta edhe të ka bon ndonjë të keqe, mirë po ti me shit mallin e Allahut, bënu tregtar i mallit të Allahut Azza wa Jall, se për mallin që ta ka dhënë Allahu të ka thonë, unë kam me të shpërbli, hiç pa mos e bëj gale, mos u tut se s'kam me të hec, kam u të kal mallin. Jo vallahi, dini i Allahut nuk kalbet asnjëherë, veç me rëndësi është që ti me i bë hizmet dinit të Allahut subhanahu wa taala. Vallahi privilegj është që ne jemi distributor të Islamit. Ne jemi, Allahu neve në ka zgjedh. Mirë po, a je distributor i suksesshëm apo je distributor i dështuar? Atëherë këtë pyetje çdo njeri le t'ja parashtron vetës, edhe çdo njeri mundet me dhon përgjigje për pyetjen që ja parashtron vetës. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej shenjave të kiametit është edhe shahadatu zur wa kitmanu shahadatu al-haq. Janë dy elemente, janë dy dukuri, janë dy fenomene që ndoshta i shohim me sy ton në jetën ku jetojmë. Thot pejgamberi alayhis salam, ala unabbiukum bi akbaril kabair. A doni më ju tregu për gjunohet më të mëdha? Edhe këtë pejgamberi alayhis salam e përsëriti 3 herë. Than sahabët, bela ja Rasulullah, kemi qef dhe kemi dëshirë me i ditë këto sendet e mëdha, këto gjunohet e mëdha që të mos bim ta. Prandaj do më thonë, njohja e shenjave të kiametit është shumë me rëndësi, që na të marrmi preventivat dhe të ruhemi prej këtyra alameteve dhe të mos bëhemi na që do t'i kapim këto flamura dhe na të bëhemi ata kryesor dhe faktor për me sjell ditën e kiametit. Thot pejgamberi alayhis salam, al-ishraku billah, me i bën shirk Allahut Azza wa Jall është prej gjunaheve më të mëdha. Pastaj wa uququl walidain, dhe me qenë mos respektues i prindërve. Pastaj thot pejgamberi alayhis salam, ala wa qawlu zur, edhe dëshmia e rrejshme. Thot pejgamberi alayhis salam, thot do të vjen një kohë që njerëzit do të dëshmojnë rrejshëm, njerëzit do të bëhen poçavra, njerëzit do të bëhen krijesa më të ulta, njeriu do të bëhet mekanizmi më i ulët për mi shkri krejt tjerë vetëm me mrit të qëllimi i ti, vetëm me mrit të posti i ti, vetëm me mrit deri të dinari i ti, vetëm që ajt ketë një jetë komode, edhe pse i shkel krejt tjerë. E thot pejgamberi alayhis salam, kur të vere kjo kohë, dijeni se këta njerëz e kanë pru ditën e kiametit. Këta njerëz janë ata që dëshmojnë rrejnë shumë, bojnë dredhia edhe bojnë çuditëra vetëm me mrit deri te qëllimi i tyre. Po ashtu thot pejgamberi alayhis salam, do të vjen edhe një kohë gjithashtu ku njeriu do ta mshef hakun, ku njeriu do ta dredhon hakun, ku njeriu do ta ndryshon hakun, ku njeriu do t'i ndryshon edhe fjalët e Allahut Azza wa Jall vetëm për interesin e tij. E thot Allahu në Kur'an, wala taqtumu ash-shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Mos e mshet vërtetën edhe pse është kundër vetvetes tane. Mos e mshet vërtetën edhe pse është në kundërshtim me interesin tan. Se Allahu në Kur'an thot, kush e mshet vërtetën, dijeni se ky njeri është një prej gjunaçarëve të mëdhenj. Po ashtu thot pejgamberi alayhis salam, inna bayna yaday sa'a wa kitmanu shahadati al-haq. Dijeni se ardhja e ditës kiametit nuk do të ndodh përderisa njerëzit do ta mshehin të vërtetën. Po ashtu prej fenomeneve që ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këto alamete na keti përjetojmë dhe vetëm se kanë ndodhur. Po ashtu pejgamberi alaihi salam thot, prej shenjave të kiametit është edhe dhuhurul jahl. Do të paraqitet ignoranca. Sidomos në kohën e sotit. Ignorancë për çka? Ignorancë për teknologji, ignorancë se njerëzit s'kan me ditë me shku në kinë, ignorancë se njerëzit nuk kanë me ditë me shit mallin, ignorancë se njerëzit nuk kanë me ditë sendet e dunjas, jo. Kjo nuk vjen kundërshtim me atë që ne e themi.
Njeriu duhet me ditë me shku njeriu duhet me ditë me shku në Kinë, njeriu duhet me ditë teknologjinë, njeriu duhet me ditë çdo sen që është me jetën përpara. Mirë, po asnjëherë nuk duhet me haru ilmin e Zotit, me të cilin ilm i kalojmë telashet e dunjas dhe dalim faqebar në ditën e Kiametit. Prandaj prej duave që Allahu e ka porosit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i ka thonë: "Wa kul rabbi zidni ilma", dhe thuj: "O Zot, ma shto diturinë." Për cilin dituri? Diturin që të lidh ti me Zotin tanë, dituri që të bën të mundur me njoh pejgamberin tanë, dituri që të mundson që gjithmonë me qenë online me Zotin tanë, që të jesh edhe online në momentin e vdekjes, edhe në ditën e Kiametit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Inna Allaha yabghidu kullu ja'dhari." Allahu azza wa jall e urren çdo njeri që është i randë. Çfarë është? Qysh i randë? Me kilogram? Me kile? Jo. Që është i randë në karakterin e tij, që është i randë në bashkëpunimin e tij, që është i randë edhe kur fol. Na kemi hask si njerëz, sa që kur takohesh me një njeri që është i randë, thu inshallah nuk e takoj se fjala e tij është më e randë se me vëndu 1 ton në qafën time. E thot pejgamberi alayhis salam: Allahu nuk e don një njeri që është i randë në karakterin e tij. Po ashtu thot pejgamberi alayhis salam: "Sakhabun fil aswaq." Gjithashtu Allahu nuk e don një person i cili në treg bërtet edhe vazhdimisht polemizon me njerëz. Po ashtu thot pejgamberi alayhis salam: "Jifetun bil leili, himarun bin nahar." Po ashtu Allahu nuk i don ata persona që flejnë natën edhe as pak nuk e ban gale sa a do ta fal namazin e sabahit, sa që e ka përshkujt, ka thonë pejgamberi sa flen natën si coftin. Flen natën si coftin, wa himarun bin nahar, edhe ditën është si magar. Kush është si magar? Është ai i cili domethënë i intereson vetëm dunjaja, thirr namazi sabahit, e i drekës, e i kindis, e i akshamit, e i jacis, mundohet me zon dunjan, e as pak nuk i intereson me fal namazin dhe me ju lidh Allahut edhe me i thon elhamdulillah o Zot, fillimisht që më ke fal njeri, e pastaj me i thon Zotit elhamdulillah që më ke bën musliman, edhe me i thon elhamdulillah o Zot që ma ki mundsu me i kuptu telashet e dunjas. Sa prej njerëzve sot në dunja nuk i kuptojnë telashet e dunjas, sa prej njerëzve sot në dunja nuk e kuptojnë realitetin e dunjas, sa prej njerëzve sot për telashet e dunjas e varin veten, sa që nuk e njeh as nanën e vet edhe as babën e vet. A nuk ka mirësi më të madhe me i thon Zotit në sejdë: o Zot, elhamdulillah që unë telashet e dunjas shumë let i kaloj, se ti më ke bën musliman dhe ma ke mundsu që urën teme me lidh dunja me ahiret. A nuk ka pasuri më të madhe? A nuk ka dhunti më të madhe? Vallahi sot njerëzit nuk vujnë për pasuri dunjas. Sot njerëzit nuk vujnë për dunja, por vujnë për një pasuri shpirtërore. Ajo është lidhshmëria e shpirtit tan. Allahu e ka bën shpirtin tan mos më lidh me dunja. Dhe në momentin që shpirti jot lidhet me dunja, ta dish se kjo është dështimi më i madh. E a ka pasuri më të madhe se Allahu ta ka mundsuar që shpirtin tan me lidh me vertikallën dhe me lidh me ditën ahiretit. E thot pejgamberi alayhis salam, për alameteve të Kiametit do të ketë njerëz që natën do të flenë si coftira. Nuk i intereson e ka fal namazin e yacis, dhe nuk i intereson a do ta fal namazin e sabahit. Edhe çohet mëngjes, edhe del prej shtëpisë dhe me njëherë futet në problemet e dunjas, sa që thot pejgamberi alayhis salam, kjo është magari i ditës. Edhe thot pejgamberi alayhis salam, alimun bi amri dunya, jahilun bi amri al-akhirah. Dhe këta njerëz janë ata që do ta sjellin ditën e Kiametit. Do t'ju intereson çështja e dunjas, saqë edhe imcinat e dunjas do t'i mësojnë, mirë po nuk do t'je intereson asgjë nga çështja e dinit. Me veç që shmirët abdes nuk din me marë abdes. Me i thonë kallëzomi cilat janë farzët e abdesit, edhe sunetet e abdesit nuk din me ti tregu. Andoshta edhe numrat etapave të shisheve i din.
A me i thonë kallëzomi farzët e abdesit edhe sunetet e abdesit, ai nuk den dhe mundohet me tu arsjetu, edhe mundohet me ti tregu ato telashet e dunjas, dhe mendon se këta janë arsye që ai nuk ka mujt me mësu namazin, edhe nuk ka mujt me mësu abdesin, dhe nuk ka mujt me mësu elementet kryesore të dinit të vet, i cili din do ta pështon edhe në jetën e kësaj dunjaje, edhe në ditë kiametit. Po ashtu thot pejgamberi alayhis salam, yati alen nasi zamanun, do të vjen një kohë la yudra fihi mas salat. Inshallah nuk e mrim këtë kohë. Thot pejgamberi alayhis salam, ka më ardhur një kohë që njerëzit nuk kanë me ditë çka namazi. Nuk kanë me ditë çka është namazi. Jo që s'kan me ditë reqatët, jo që s'kan me ditë sa kohë namazit janë, nuk kanë me ditë çka namazi. Ka mu përmejnë namazi, nuk kanë me ditë çka namazi. U e më sadaka, edhe s'kan me ditë çka sadakaja. U e më som, edhe nuk kanë me ditë çka është agjerimi. E kush janë ata? Janë ata njerë që do të vinë pas neve. E inshallah nuk na kap neve ki zaman. Prandaj duhet me mish e me shpirt të lidhemi për ligjeratat fetare, të lidhemi për xhami tona, të lidhemi për derse tona, dhe ta mësojmë këtë din, se vallahi vetëm me këtë din do të jemi krenar, edhe do të jemi shpëtimtar edhe në jetën e kësaj dunjaje, po ashtu edhe në ditën e kiametit. Dhe për fund thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot do të vjen një kohë që njerëzve nuk kam ju interesu se çish kanë me mri dinarin. A me halal apo me haram? Me rëndësi unë me qenë milioner, me rëndësi unë me qenë miliarder, me rëndësi unë me marrë tenderin, me rëndësi unë me qenë post, me rëndësi unë me qenë minister, me rëndësi unë me qenë në këtë vend. Nuk më intereson e marr me halal apo e marr me haram. E thot pejgamberi alayhis salam, la yatina ala an-nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha al-mal min halalin am min haramin. Ka me ardhur një kohë që njerëzve, ka me ardhur një kohë që sot ka ardhur që kjo kohë. Vallahi ka ardhur që kjo kohë, që ndoshta kemi edhe njerëz që janë fal me neve, ndoshta ka edhe njerëz që e kanë bërë edhe haxhin, edhe ndoshta kanë dhënë edhe sadaka, saqë sot nuk i shef as për ditë bajramit, jo për ditë për namazet e përditshme, saqë edhe për ditë bajramit nuk mundesh me i pa në xhami. Pse? Se e ka mashtru posti i dunjas, e ka mashtru malli i dunjas, dhe e ka harru një ajet Kur'anit ku Allahu në Kur'an thot, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. O i mirë që ti të ka mashtru posti, o i mirë që ti të ka mashtru dinari, o i mirë që ti të ka mashtru ministria, o ti i mirë që të ka mashtru tenderi, o ti i mirë që të ka mashtru kjo dhe të ka mashtru kjo, dhe nuk të ka interesu a je duke e marrë me halal apo me haram. Dije se Allahu azza wa jall ti të ka thonë, yawma la yanfu, pa tjetër kime artë tonë. Pa tjetër keme artë e gërshan të mija, ti vizato sa dush, vizatoje planet e tuja sa dush, por një dit pa tjetër keme artë të unë, dhe prerja përfundimtare ka me qenë të unë. Yawma la yanfa'u malun wala banun. Keme artë një dit kur nuk ka me të ba dobi as posti, e as tenderi, e as posti, e as puna, e as mali, e as e vladi për të cilin e vlad ti ke jetu, dhe ndoshta edhe gjumi nuk të ka zonë, illa men ata Allah bi qalbin salim, pos ati që do të vjen me zemër të pastër, e për me qenë me zemër të pastër, duhet me jetu me zemër të pastër, dhe duhet me jetu këtë pastërti me fjalë të Allahut dhe me fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku lusë Allah azza wa jall që Allahu të na drejton, Allahu të na vëdzon, Allahu të na ruan fen ton, Allahu të na mundson të jetësojmë fjalët e Zotit edhe fjalët e pejgamberit alayhis salam, që nga kjo dunjë të dalim faqebardh dhe në ditë kiametit të jemi me pejgambert e Zotit dhe me dëshmorët dhe me ata që kanë sakrifikuar për këtë din dhe kanë jetuar me këtë din dhe e kanë përcjell këtë jetë me dinin e Allahut subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.